këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Vaj i kokosit është një produkt me përfitime të shumta shëndetësore për organizmin ton. Studiues në Irland kanë testuar veprimin e vajit të kokosit kundër baktereve Streptococcus, të cilat jetojnë në gojën tuaj. Ekipi ka testuar vaj perimesh, vaj kokosi dhe vaj ulliri. Mbajtja e vajit të kokosit në gojë lejon atë të bashkëveprojë me përshtymen, duke trajtuar enzimat që shkaktojnë nga tharja e gojës. Ky ulëmtim i kohëve të fundit i provuar edhe në një studim të mëhershëm, shqyrtoi efektet e trajtimit të enzimave përmes vajit të kokosit. Gjithashtu, tregoi edhe potencialin që ka ky vaj për të parandaluar bakteret e dëmshme, të cilat prishin smaltin e dhëmbëve. Shumë pasta komerciale përmbajnë kimikate potencialisht toksike, ndaj zëvendësimi i tyre me vajin e kokosit është një zgjidhje natyrale e shkëlqyer. Pasta e dhëmbëve me vajin e kokosit mund të përgatitet në shtëpi, duke përzier 2 lugë vaj kokosit të parafinuar me 2 lugë sode buke. Përzierini bashk derisa të krijohet një masë homogjene. Përdorni atë si pasë dhëmbësh normale dhe pastroni dhëmbët tuaj në mëngjes dhe në mbrëmje. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt.